Bibi nanës pret vetëm një minut. Rimat e tua tu kanë dhi, ty po t'vjen era mot. Mos o të se krejt e din se qa fol rima renti. Kush është kampioni Dr. Jet ma i trenti? Se krejt qa fol renti në renti po pret. Sikur krejt ta pidha tjerë mu shajt me Dr. Jet. Se on do ta siguroj ti kur mos mu do ki njejt. Jo veç na i sy, veç qa hum po ftyrën komentatori shkrejt. Qysh don mu shty me mu me ato rrofe që ki shkru? Shumë kush më shon në për rima roll kushtin me reagu. Ki e ndru me qenë nalt se gjet je kon poshtë. Kur ki dash me dhunu një pit e t'ka rrok ftyrë o loshk. Mental ti je pit edhe vete posh ik pik. Ti forumi sa s'ki ik me buzë trash. Tu qa ki me thonë se s'ka met ko këtë forum. Ki me mesi për gjyna me t'vizitun muzeum. Truni yt është krejt ren, e vërtet a është veç stres. Një aver kam aver, veç ati i ri në bes. Mos më shit gangster, krejt e dim që je të can. Motra jote ka mos teqe e ti gjet ki vesh fustan. Ta posh foto në ekran, njeri krejt si bulash. Ki dol veshi pit venit, si 20 inch bandash. Bash tash ndaq vetes, bën një rafsh një kafsh trash trash. Ha ha shash qaq. Nuk di sa po kuptoni, po nuk po kuptoni shumë. Qysh muna mos mu konin se kur jem ty ju kollë shkru me kremi. Han shumot me goj, po me boz di amon. Kur i njeri së mbati ra që shkari ka me qitë album. Ani ma fol për live, që me po e mysko feeling. Kur e ngova disin për mu menova që pengo që milin. Ma shumë ka fol në dis, se ka repovat. Po more, ti po dishe shumë mirë me fol si Gjakovat. Në këtë forum ti je benzino, e unë jam Eminem. Ti repovat për famë, unë repovat për emën tem. S'ki ti qoke mu shti me mu, dhe me pas kisha shem. Radhi si shoqe li shosh nis, mirë po unë femën s'jem. Nuk di kush me kam ta shokalun koqe. Je kam do kështë dyshin kur po m'thirr shoqe. Veti ka ekspozohesh muret për rreth, jen ka qemën. Ti për një mato ku ke fill mas për llogarit vetën femën. Tash ju muni mu qetësu dhe mi kërku falje. S'ka kampiona këtu s'kam kuj me ja marr medaljet. Qërni tash spallet kush shkonin e ka shkatru. Zja kini një veç mentale kremin e kish martu. Sa rima kom shkruan ti s'munesh kur mi kompenzu. Kush ta s'di me repovat, kush ta s'di me komponzu. Haber ty ta kom qinonen vetëm për 2 cent. Ty be je djali jem nëse je producent. Ti je pidhi ma i madh që në këtë forum stripton. Unë pi marijuanë e tipi timit tripton. Je kall tu ka shkrili kura gjak po pikon. Ti s'ki lidhje për hip hop për rima don t'mi kritikon. E di që je ka pëlqet haber me t'mirë mere veten. Hiq ju thike so pidhnane me rim teme. There veten mere jetën leje fletën. Hiq ju lupes mere metrën. Je i vjetër për këtë loj me kartemi vjere veten. Se s'ki shans me hip hop nuk di apo nin. Tu munu me mshamu njeri flok jen ka bina. Rim qim pim hajm hajm pim qim rim. S'po thom që jam gangster veç gangstera fsju di shpi. Mos lypi drupi e kremit sa i moti i ka shit. Bullshitat e ti muni mi gjet në për disa që ka qita. Las një sen se tha me thon që ke rime vyshme. Tash du na me të nda ftyrën në 100 pjesë të ndryshme. Qa don me bo tash përveç se mu me m'thonë m'fala. S'ka je dal s'munesh me hin son ka me hika ti je dal. Mos e pshor syt haber se burri nuk duhet me kaj. Hajt se bëhet mire krem që tash pire duhet më maj. Lpi gishtat një herë e tani vetit brëtën qia. Ka pementin për dore dhe për cjelle të shpia. Leket lojt të repit këteu dhe njerëzve këpus këshia. Kremi s'lun koqe me mu veç lun me koqet mia. Mia.